Dy personë janë arrestuar nga policia e Tiranës dhe një tjetër është shpallur në kërkim pasi akuzohen për futje të mallrave kontraband, duke mos paguar aksizë. Në kuadër të operacionit policor, u arrestuan shtetësit NP 50 vjeç dhe PS 49 vjeç, ndërsa u shpall në kërkim shtetësi SB, të tre banuës së Tiranës, njofton policia. Këta shtetës pa NIP dhe pa u regjistruar fare, nën kamuflimin e bizneseve private si tregtar pakice, kanë mundur të fusin një sasi të konsiderueshme mallësh të dyshuara si kontraband, ka sqaruar policia në njoftimin e saj. Në cilësinë e provave materiale, janë sekuestruar 1.440 pije freskuese, 12.000 pako çimçakize, 77.000 kuti, 750 paketa, 64 pako duhani grirë, një automjet dhe 3 aparate celulare.